Testa është një dyni Departion Detje gjithë dhe unë jam Gafja dhe sot e nga rikthy, sot e nga rikthy në pak me një video tjetër gëto pes jom këtu me Erkanin, Kanin, Shukin, Bruden, Gafi, MCD. Edhe vazhdojmë me aty me garen e radhës, jena 1, 2, 3, 4, 5 veta. Po ma vjedhin slipstreamin, Shuki aty për mas më shënon dhe aty më sil për te cili dulljasht, cili dulljasht. Unë kanë pse unë nani çevojë. Tash tu nuk e di se çapo ndodh, kanë dal. Qysho morë fojan joystick? Çu më i pari? Po, morë. A këtë keni të shtua? Morë. E, të shtu kur e shtyni gafin. Ha. Bruda, bruda, foja, qysho në joystick? Po, jone se kimë çoni. Po, bruda, fal. Unë bruda, fal. Ua! Yes. No problem kuku, for me. Kuku, kuku, shakuka që kjo e. Fal, bërda se s'doshta. I'm behind of you. Se ka dosht e ndriti mja bo, po e ka dosht. Moq, no. Kafi. Kuku, shka ku ka mor kjo gara kështu? E, une, se po ta që livin e doli i fari, po i fari i kukna, mos vedi pse ke. Pse ndodh kjo gjithë në une? A, kani? A dhe pse ndodh kjo? Se s'osht i vendosu më njërë vertikale. Në horizontale dhe asin zdi pjetës. Uuu, dy veta i pas në formas. Kuda, dhe Këtë ko këtë ngujtë aty në fillim. Jusë ku duhet me mështy mu, unë i përshë i kalëzur rrugën i përshë i kalëzur. Ah, Kani, e ka kopë si keti Kanin. Opa! E ndret Max TV. Bruda! E, ka kushë? Për mas me e kushë? Kajte ma të marë slipstream e më rrigafin. Ma, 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 më së boni pashkurime të ashtu, ja, ja. Ja nuk gjithë, valla nuk gjithë. Kani, ade loqë, Kani, ade një mom, Kani, hec. Valla po vinë, cili duli janë e. Kani, mësi një mom, mësi një mom. Cili fituroj janë e të poshtë. Se... Kuku. Poran. Cili jo përmas me eve, Endriti, a, Bruda. Ja, unë jo përmas Bruda, së kjo përmas te. Endriti, ku ka i kotër ti. Kushe, kushe i kotër ti, peder? Kushe i tretim? Ej, ej, rini rat, ej. Skon si sene me folj. Skon, të shkon al gosi me neve, shto veç kur ti kish pu. Kish dali kodr ti, ja? Mo, mo ne mos mon jashtë sene tjera, tjera sene. Ushoj pari pede. Gjakovaro, brut. A, a. E vërtet, e vërtet. A, mos mon jashtë pari dhe të ne povin prendet. Që atë, povin me t'kopa shtu në dugoj. Shka po mëson gjem shtu në tine. Bruta? E, mërë brut po më dhimë se kibon të deshje breakdance. Po po, s'ki doshti dhe kur gjojë vetëm break dance për t'kallu të tipu. Bruda po... Oh, finish line! Aaaaaa... Qa ndodhe aty finish line? Kushoj, kushoj ka të rtipe dhe? Cilio ka një koka. Doj, kërë. Ja, DNF King, s'pas ka 4-5 tu, DNF King a koka. Shumë qa pas ke mujt me bo? Oh, i fundit ka një. Po, i fundit e se disho. Ah, ka një, po vje keqa. Ungulla ku në prea. Herën tjetër kime ndoll i pari, e mora e ka një, a mëshme kur di që i pari. Hola po, shumë ka. Jekon, jekon konkurrencë, konkurrencë kon me muti. Nuk janë dhe në vizë në këtë. Nëse shok, shemi në gorë në rodhës me njërë më sajna. Edhe ja ku erdhëm këtu me një gorë tjetër, dhe gora e dyte pa i lejlistës, dhe cilën gafi do tjetë i fundi kësa e rodhë. Jom këtu. Jom këtu. Duli ja. Po, normal, ok. Jo. Oh, po, po. Jiu, pse më shtyve, pse më prishe. A thot kjera tjera merë një kitë tenizeqa kini ma? Jo, ku o tenizeqi këtu? Dhe bëm shtyve, aaaaj. Bra, a thash, e dita që ku më goni i fundi, a thash. Ma, kani, poqe. Poqe, poqe, pis, man. Qfar veni, që mu qfar veni? Sa fort, pa. Slip stream. E bëse s'po du, slip stream. Slip, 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 s'po don kani. Oh fuck, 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 un gull edhe une. What? What the fuck? Diti i ka instiktet e shpeta. Kush është kuj puku? Se posh që jo që shtu be. Se posh be që jo që shtu gara be. I pesti, i pesti, une jam kani. Une jam i pesti. O peder? Kush e i treti o peder? Rini berat me këto. Kush e i pari o peder? O pari o pas? Kush është i pari e buksi fritit? Kush e i buksi fritit?
Falë. Falë. Kini mungull, jem. Kini mungull. Vuuu. Oh, ija. Sa hi? E, keni lonë shumë për masa. Shumë keqë, e, ka dole. O, pis. O, pis. Largo, o, shek. O, o, kani, kani, ik me bura. Shuki, ma më qaj mu o vu. A, shuki, shuki do tje. I kani. A, ma ngulje, pa shabaj, a, pa shabaj. Ku shu i treti o peder? A, shumë, shumë paska me rak shuki mu kon pederi. Ja, ule i kotër ti, jom. A, ku je i kotër ti? Duda, këllë me, a? Rujt, rujt, këtë për para, rujt, këtë për para. Ku, what the fuck? Far gore, o sot. Oma, ku, ku. Na Sakatovic kjo gore. Ha, pet që kjo? Sa shrujo. Për një milimetër, për një milimetër. Jihu! Për një milimetër, ej. Ma t'ingull shu kjitë t'ja. Fuck. Ma shërë, po. A ku do n'gullu a pet se ki qef? Kaka. Por që të më mirë. Në drit, a, u aprovaç tu, aprova, u aprova dhe ishtu. Ja, më kofi për kokoloza, brud. Kusht kofi, brud? Për kokoloza, këtë më thonë, kur t'kira në mentë. O, shko më mërë kjo? Sa fuq, s'tu të dritat, o zot. Kaka. Qysh, apo dhe zë dritat, apo nalën e shko të ndot? Runo. Ta po jo thamë, Runo. Shumë e fort, ha? Wuuu! Jihu! Kaka... A, Shuki, ungulle pak, pak, jo shumë. Qfar shpejtësie, Buda? Pak, Shuki, jo shumë. Qfar shpejtësie, what the fuck? E si dhe analogin shumë. A, qëta shmët ka më bëhen dretë? Bruda i dyti ko këa? Opa! Sa po mi 3-6 sekunda, s'ko kështu. Qëma që pas ke mujt me bu? A, finish line, finish line ko kështu. Bruda! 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 Nalu, Bruda! Prake se, Bruda! Edha ty gafi i treti! Jo, jo! Kushu i treti o peder? Sla shukit ku mja bo bana. Sikurën të përësi rovë në live. Kush është i treti shukit o peder? Kush është i pari shukit o peder? Kush është i pesi shukit o peder? Shkëm me kohë në rovës, bërinë më saj. Leja, ali qësh po menon një alion titullu i saj video? Kusho jo, i treti shuki jo pëndep. Shkë, le ati të dhe e tuta shuki në Monika. Titulli kësaj videos, titulli kësaj videos ka mukon e tuta shuki në Monika. O dhe ka. O Allah. Po s'ga po me qitë shukin që ti të bëha ta edhe bëj. Edhe shukin ta shumë edhe bëj. O ti piskasish edhe unë e qesi ato. Kumë fund videos. Që ka ato shukin. Ata i video dhe shukin. O sot u shku mirë dishka që ke mua pa. O sot. E mura kirin. E mura adhon e rekin. Pa, kuku. O e ndrit Max TV. Ka një TV në menç tu. E ndrit a... Lebe se urdu a ja kaj. Uf, aji, lebe se urdu kani. Uf, familin. O, e ndrit. Allah i le shka pote. Kuku. Hajre isha Allah, shkoj e ndrit. Ra e ndrit, Maxi. Ata e kur qita, se dita. E, që tu jena me një dhomë do këtë, në dhomën e gaming roomit ta. Tu bo gara në vendin e lojrave të ndryshme. O, o kani! Shuk i mërë. O kani checkpointin, nuk kemi checkpointin. Se mura checkpointin në lojrë. O, bravo, bra shi qërë se të ki mura checkpointin. Pas ti su kive marë. A, bro, që ka pro, pa më blokun mu kej. E, brudera, e po, vrit natë të mira. Ajde, brudera. Brudera. Ajde, brudera. Ajde, brudera. E tu ta shukin e poni kokën. Ti ma qatë, alo s'ki pos, bro. Alo s'ka lorë, na i kush. O, Allah. Ajde, merë që këpondin, bravo. Kuku. A, zët. Që besë e burë checkpointin? Fuck. A, zët, që partitulli.
po. E boni kokën. A dhe plus dhe minuta bocat. A më nëjshën, e keni mungu që tu. Keni mungu që fatë. La brutë në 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 kanim do këtë jakoj në të përket. U, bruda, disa po më, sa, disa e më du t'i 44 sekonda, bruda, 24 sekonda. A mu unë e ty? Unë e ty më sekonda. A mu unë e ty? A mu unë e ty, nije, nije, nije njerën. A mu unë e ty, fojnë e ty. A ma net. Shka? A ma net që e bujmë që të sen. Hajde, fojnë. Unë në pjallu titullin e tu t'a gafin e Monikokën. Në jashu dhe tu t'a shukin e Monikokën. A të qyrim, me nom për këtë sen. Okej. O Allah. O Zë. Unë alë i pari a, u vo baja t'u ne i pari t'u dojnë. Kushe i pari o pëdër? A, ja nisi kjo. Bruda me shi, bruda me shi shen goj. Se ka dhe sot për lëtë. Ja, që se ka dhe sot, unë e pjani. Që një avdet se kom, që një avdet se kom dojtë. Që e tu fojnë brud, e porë zë që e ke tu pi. Shef, sa do me do bruda? A, uj. A, brud, ki me ljona? Jo, ma brud, po të. Me ljona me duhet, dërsh si kur me ljona Hitleri në ditë botërore. Hitleri me lo një popin. I popin. Hitleri me lo një popin, o Allah. O, shka po shone këtu. Që që po shone? Që po shone? Finish line. Qa pas ke mund me bovër në ashtu. Ku, ku, ku. Mare, shurti, apo të njërën me në mërë blenë. Që që më më ziti në kumë? Ku e shukë, ja, vajtë. Ashtë i kështë kraj spanjoli. A tu veç pa shukin ta shu shuki qa du bo. Kruj shukri, shukri. A e kryve, aaa, shukita me po tu. Tu i, tu vazita, ejlo pran. Alo pran? Alo pran, ajlo balona. Ajlo balona dhe shuki. A, bruda, DNF King. Bruda, DNF King. Ok, shok, qa qke videoja për sot. Mamir me su ka pëlqy. Qo se do një alo që shtu videoja me bo. Boni do la gat mira. Edhe shihemi në video të rrallë, shumë shpejt, kërëri mirë, qau qau, do nga fi shumë, bye bye.